Ja kush është i dashuri misterios i Juliana Nurës. Pas kanë 7-8 vite diferencë. Prej parfumit arritëm me zbulu me emër MMB emër. Juliana Nura që prej daljes nga Big Brother komentohet shpesh herë sa i përket jetës e saj private. Pas gjurmës që bëri në Big Brother duke treguar që ka pasur diçka me saj dhe reperit Noizi, e deri te pëlqimi që kishte për Adheun, bën që edhe jashtë shtëpis, Gjuli të përfolët për lidhjet e saj të mundshme me djem që shoqërohej pas kësaj eksperience. Një foto me futbolistin Amir Ramani bëri zhurmën më të madhe në mediat roz, duke aluduar për një lidhje të mundshme mes dyshës, por jo, ata demantuan këtë lajme. Por kush është i dashuri Juliana Nurës që tash po ju tregojmë? Ajo kohët e fundit ka filluar të ngacmojnë djegësit e saj përmes disa instastorjeve, ku fillimisht njëherë zbuloi këmbën e partnerit e më vonë duke publikuar një foto ku shihet dora misterioze e të dashurit të saj. Shkrimi që shoqëron foton, gjithmonë duke të takapur dorën, pasqyron qartë afërsinë dhe dashurinë që çifti ndan. Ndërsa buzëqeshjen e saj tregon se Gjuli është në një fazë të qetë dhe të lumtur të jetës e saj personale. E me këto foto, puna jo në bë më e lehtë për gjetjen e të dashurit misterios të Gjulit, ku përmes tatuazhes që ka në dorë djali, ne gjetëm emër dhe mbi emër të ti. Po besoj edhe ju jeni kureshtar të dini më shumë saj përket këti qifti, edhe pse në media vetëm përmende që Juliana Nura është në një romans me një djalë shqiptar që jeton dhe vepron në Zvicër. Por emri ti nuk është bërë i ditur akoma. I dashuri misterios është një biznismen shqiptar që jeton në Zvicër e që emri ti është Gerti Beqiraj. E di që ju intereson që qysh arrita deri te emri të dashurit të Gjulit. Gjulit të shtunën kishte publikuar një parfum në storje ku aludua që ishte duke i bërë reklam parfumeve i cili pronar është i dashuri i saj. Mjaftoj kjo informacion edhe të filloja kërkimet. E nga faqja këti parfumi, unë sigurova numrin e të dashurit të Gjulit. Momentin që kam regjistruar këtë numër, mu shfaq me emër dhe me mbi emër, pra Gert Beqiraj. Prej numrit kalum në Instagram, ku të dy e ndishtin njëri tjetrin dhe nga fotët e ti zbuluam që i dashuri Gjulit që bënte këtë storjet misterioze, është Gerti. Këtë e kuptuam ka tatuazhi që ka në dorë Gerti, ku po t'i shohim tatuazhet me detaje nga postimi i Gjulit dhe postimet e ti në Instagram janë identike. Dorën zemër po shkojnë si qift. Veçtash masi u zbulu emri ti, Gjul rruje se mos polqohen hienat. Gjuli ditën e djeshme ka vëtuar drejt Zvicrës me qenushin e saj, e me sa po shijet, as distanca s'ka që e nalë kë dashuri. Neve s'na mbetet as gjë tjetër, vetëm t'i urojmë qiftit jetë të gjatë dhe të lumtër, pse jo edhe na i dasëm së shpejti. U trashigofshi.